Duhet të drejtojmë të gjuhëtarët. Jo, mos thash këtë. Gjuhëtari nuk ka punë fare dhe gjuhëtari është aq i ndeshëm sa i dhimbset kjo pasuri. Këtu demin e kanë bërë ata që s'kanë asnjë lloj lidhje me shoqatën. Që zgjohen një ditë mbi gjithë kanë vetëm armën. Kjo është. Kanë një armë, shkojnë gjuhën. Shiko, fauna e gjë, këto 12 vjet për fat keq ka qenë mall pa Zot. Dhe aktualisht është mall pa Zot. Kush do ta kontrolloj? Po, tani më trego pak. Si e shef, si është situata me faunën e egrë? Si është shumë e përkeqësuar. Është shumë e përkeqësuar, sepse çfarë kemi rrezikuar? Shiko, ja po të them unë, që ne nuk kemi një të dhëna që para monitorim gjuhëtis llojit e specieve sa ishin numër krerësh, dhe tani në përfundim monitorim gjuhëtis sa janë. Ki parasysh që i kemi më të, për shembull, ne kemi të rrezikuar të lëzën e malit, e kemi të rrezikuar lepurin e egës, sepse gjuhet me drita dhe me fenere projektor natën, edhe në kohën kur këto janë në këlysha në barkë. Është rrezikuar edhe llojet e tjera, ka një shtesë te këto kafshët e mëdha, po ama kemi parasysh që në Shqipëri... Jo, ndalu pak te kafshët e mëdha. Jo, në Shqipëri mungon llojet e specieve. Në Shqipëri mungon fazani. Po pse, si? Po pse, nuk është interesuar njëri të kryoj një fermë, shteti, jo njëri, shteti se shkryoj, të kryoj në 2-3 fermë, të rriste fazan dhe i të ripopullon të habitatin. Në Shqipëri mungon të leza e fushës, mungon të si specia.